Nëse keni lindur në maternitet, do të shkoni në shtëpi me dy të dhëna për peshën trupore të fëmijës, peshën e lindjes dhe peshën e daljes nga materniteti. O shumë e rëndësishme të mbani mend këtë vlerë më të ulët, sepse nga jo numrojnë çdo shtim të peshës pasuese, një nga tre treguesit e përparimit të fëmijës. Është normale që një përsa lindur të humbas 5-7%, madje edhe deri në 10% të peshës e lindjes brenda pak ditësh pas lindjes. Nuk ka vend për panik. Me ushqyer të mjaftueshme me gji dhe ushqyer efikase të plot me gji, fëmia juaj së shpejti do të kompenzoj humbjen dhe do të filloj me rritjen më intenzive gjatë 4 muajve të parë të jetës. Ndryshimet në shifrat e pritura mund të jenë pjesërisht për shkak të peshimit në peshore të ndryshme, gjendjes së fëmijës, është me letë të peshon një fëmijë të qetë, por dhe sepse peshe me ullët e peshuar në maternitet nuk ishte me ullëta në përgjithsi. Rritja fëmijës shëshohet nga disa parametra, progresi në peshën trupore, rritja në gjatësi dhe rritja perimetrit të kokës. Është rëndësishme të mbani mend se çdo fëmijë është një individ në vete dhe mund të ketë ritmin e tij specifik të rritjes. Dhe vetëm një figurë ndryshme nga ajo e pritura nuk duhet t'ju shqetësoj. Gjithmonë shiqoni fëmijën tuaj dhe më pak tabelat. Foshnjat që ushqehen me gji rriten me një ritëm të ndryshëm nga foshnjat e ushqyera me qumësht formulë. Ato kanë një rritje më të lartë gjatë 4 muajve të parë të jetës dhe më pas kjo rritje ngadalësohet. Shtimi total i peshës trupore llogaritet gjithmonë nga pesha më e ulët e peshës që arrin fëmia, zakonisht në ditën e 3 ose të 4 të jetës. Fëmia juaj do të peshohet gjatë vizitave. Nëse peshoja tregon përparim të pamjaftueshëm ose stagnim të peshës, mos u frikësoni. Është e nevojshme të rishikoni mënyrën se si e ushqeni me gji. Si është kapja e gjirit, pozicioni i fëmijës, sa shpesh fëmija thith në mënyrë aktive gjoksin, rishikoni prezentimet tona dhe ndoshta do të gjeni atë që ju ka ikur dhe cila ju është dashur ta përvetësoni. Çdo devijim nga pritshmëria nuk është një arsye menjëhershme për të filluar me shtesë. Gjithmonë kërkoni këshilla dhe ndihmë profesionale përpara se të vendosni të filloni me shtesë. Kontrolloni të gjithë parametrat të ushqyerjes me gji. Rregulloni teknikën e ushqyerjes me gji nëse është e nevojshme. Nëse fëmia ngec në mas, peshoni fëmijën çdo javë, duke përcjellur numrin e pelenave të lagura dhe të mbushura me jashtëqitje dhe duke arritur një numër të mjaftueshëm ushqyerjesh. Nëse fëmia bie në peshë, kërkoni ndihmën e pediatrit tuaj për hapat të mëtejta. Nga 0 deri në 4 muaj, shtimi pritshëm në peshë do të jetë 155-241 gram në javë. Nga 4 deri në 6 muaj, do të jetë 92-126 gram në javë. Dhe nga 6 deri në 12 muaj, do të jetë 50-80 gram në javë. Për disa fëmijë, shtimi normal është 113-142 gram në javë. Mesatarisht, fëmija e ushqyer ekskluzivisht me gji do të dyfishoj peshën e tij në moshën 6 muajshe. Disa dhe më herët, midis moshës 3 dhe 4 muajshe. Deri në vitin e parë, fëmija mesatarisht do të rrisë peshën e tij trupore me 2.5 deri në 3 herë dhe ky është një parametër orientues shumë i rëndësishëm. Moshe fëmije 0-6 muaj, kem rritjen gjatësi 2.5 cm në muaj dhe perimetrit të kokës 1.27 cm në muaj. Nga muaj 6-12, kem rritjen gjatësi 1.27 cm në muaj, si dhe perimetri kokës 6.4 mm në muaj. Deri në moshën 1 vjeçare, gjatësia mesatare fëmijes do të rritet deri në 50% në krasim me gjatësinë e lindjes dhe perimetri kokës me 33%. Të bëni ushqyerin
eksperimentale me gji. Peshoni foshnjën para dhe pas ushqyes me gji për të parë sa qumë është thith foshnja. Kjo nuk është mënyra e duhur, sepse foshnja nuk thith të njëjtën sasi qumështi në çdo ushqyere dhe një informacion i tillë nuk do t'jap informacion të qartë se ku është problemi. Të shtrydh një gjeje në mënyrë eksperimentale për të parë sa qumë është keni. Disa nëna e kanë shumë të vështirë të shtrydhin dhe sasia qumështit të shtrydhur nuk është as pak e barabartë me sasin që një fëmijë mund thith ose të ushqejë me gji. Në problemin e parë, vraponi për të blerë formula. Mjeku pediatër do t'ju tregoj kur është e nevojshme të shtoni formulën nëse do t'jetë e nevojshme për të shtuar. Nëse shtesat janë të nevojshme, ushqyeja me shishe ka një sër mënyrash alternative për të shtuar suplemente që nuk rrezikojnë të krijojnë probleme ushqyes me gji. Nuk peshojnë një lloj sepse ata që në lindje nuk e kishin peshën e njëjtë dhe curia tyre nuk mund të përkojnë me të njëjtat ritme për gjithë fëmijët një lloj. Ata ndryshojnë në preferenca, në oreks, kushtet të ofruara, por dhe përcjelljen gjenetike si faktor shumë i rëndësishëm. Përsa ko kurva tyre peshës ngritet me ritme të rregullta, ata do të jenë plotësisht fëmijë të shëndetshëm pavarësisht dallimit midis tyre.